jam rrej për çdo dy foto. Po pse? Thashë se janë fotot e fëmijëve të mi, edhe nuk i lo, nuk do ashta me lonë mbeturina të tyne, po i ko marrë me veti. E për çdo dy foto jam rrej. Historinë para 25 viteve mban në mend edhe sot. Xhaj Mustafa nga kjo fotografi njihet si babai heroj luftës. Ato fotografi më tregojnë shumë. Mas pari, e ndi veten krenor që i kom gjithë thmin, jo më bashku me thmi, edhe kom ditë që janë gjallë, po ata kanë do me thone shumë modë ato fotografi. Se tek kufin e shqiptar, kur shkum ato, serbet kufitor, na i dojën, na i qkyten, gjdo dokument që i kishëm me veti. Edhe erdhëm rodha e këtyne dy fotove. I gjujtën një shpurt të bërlogot atë në beturinave, edhe unë jëmë gërmuzhi ku marë ato dy foto. Po në vetë një prej tyne, serbisht, thot, pse pi merë ato foto? Tha shpi marë se jënë foto të thmime të mi. Tha po të nuk kanë kur farë vlere. Pse pi merë? Tha shpi për ty nuk kanë vlerë, tha shpi për mu kanë vlerë shumë të madhe, se jënë foto të thmime të mi. Tha po ta i kena djegi, i kena myta në Kosovë. Tha shpo mirë dhe te ku i kene myti, i kene djekë, kësë unë për marë foto të thmive të mirë dhe nuk i lo. Tha shko me vdekë, që të në kufi, po këto dy foto nuk i lo. Edhe prapë për zdyti herë, mi kanë marë, mi kanë shumë shportu. Për zdyti herë, jam gërmuz, i ku marë ato dy foto. Ku marë në këto foto, në këto beturinat juvet, nuk i lo. Po kome dekë me to, që to, kur disa për i tyne, tash, më së thëmë 5-16, sa ti përne këthe neve fjollën, edhe ka një stajnë ato matretimet e rrihet e shorjet e thyrjet e kret, e ta kolektimi që ishëm në Burgosën, që dëllëshëm prej Burgo, ata i kanë thonë dy kushdo gazetarve në ato anina, që njona i nalen, një kolegë në nalen, a pilëshojnë, a s'pilëshojnë, a për mytë nuk e di, edhe ata kanë fillu gazetarët më afruet të une, kur e pon që ta nuk po dërzohën a une, mi kanë japë ato dy fotot edhe më kanë thonë ecë, hopë për i këtushit. Kur i më afruet nga të gazetarëve që ishin me mi jam gazetarë, më vetën për çka tha gjithë këtë matretim. I kom dhira ato dy foto të dhe i kom tregu, kom për qëto dy foto. I om rej për qëto dy foto. Po pse? Thashtë se janë foto të thmive të mi, edhe nuk i lo, nuk do ashtë ta me lo në mbeturina të tyne, po i kom marrë me veti. E për qëto dy foto i om rej. Edhe ato tani, mom, nuk e di shka ka ndonë me muë, më kanë qëku në spital të shtrisë në Tiron, ato kënajtë bajke kërë gjithë do ditë, sakt nuk ime sigurt, sa ku mënet, po për një 15 apo 20 po me siguri, ta nuk e kanë ditë ku jo mune, asë nuk e kanë ditë ta, këta veç e kanë ditë që më kanë marë më në bërgë. Më kërkush, kur farë në dinjë, nuk e kanë pasë për një unë i tjetërën. Heq, mas 3 mujve, në spital, isha, në Tiranë atje të shërue, një plak i Bërborishit. Fazli Hasoni, plak i vjetër i Bërboniqit, ta shpon vjen mirë që pja përmene jam një përndosht atë kush preket, se i ndiri, i ka thonë mjekve që unë qitë njeri për një. Ka thonë, ka e një të kërë kërë dokumenti nuk ka, ka thonë, po, unë e këto anë një. Qyshe në gjeti këto? Ka thonë, unë e këto akon kërë shi derëm dirë. Kërë jeton në shpitemen. Jeton me qera unë shpitemen. Ta të e në gjë shumë mirë. Edhe, tashi, ai, ju të regon djelë vetë vetë. Një djonë litina me thmit minul qenë. A njomi i tyne, se si atërë që kush ka mujtë, dikush blazë, dikush nul qenë, dikush në Shqipëri, dikush kush ka mujtë, veç shtetë përëndimit, kush ka mujtë me ikë, mos ka pas ato pështim. Edhe vjen ajë edhe ju të regon thmive. Dhe që qëre, me tëtë në të regojnë muë, paka shumë, thë qëre, Më së bëti marak se Mitrovicin se kanë së uskrejt, Mitrovica apështu dikush. Po, tu
mjekt, tu më nuë, më më qitë do sene që më më hupë muë, kontrola me diqka po boj, edhe më ka kazu që qëre, grunë me 3.000 e kje shumë mirë, 0.000 është, me 3.000 është, kojle më skje. Po grusë e dhëmive nuk i këshin kalzu alo atje, që ti e gjallë, që unë jam gjallë. Serbët i thanë si avram fëmijët dhe bashkëshorten. Ishë për me besue, se rosti ka ndullë i tilë, që kur na kanë morë neve, kur na qunë në burgë, na thanë që qka jenë metë, ato i kena përshkatu kretë. Në hëndë qka o metë, njëri gjallë me trojicë, i kena përshkatu kretë. Këty në ka hëndë qka i kena qunë burgë, i kena mytë kretë. Edhe, mjena metë, na kena di që këta, jënë të mytë, këta kanë di që na jena të zhdukun edhe, kjo konë gjithqysh e dishme. Po, fote dhe zote, mas 6 mundve na ka bashkuhe. Pra. Qëfar emocion e shtë ai bashkimi ju i pas 6 mujve? Mas pore, nuk disha të kush me shku për para. Djallin e poshën rrugë, të lujt me do thmi me top, me shku për para të djalli, i kisha dhe dy qikat grunë mrena dhe nonën. Tash, me shku për para të nona, thisha qysh me shku e pisha djallin. Edhe, këmë thirë, djallin se na i kina do nufka, babi, besi, babi, adin e thrasë milionit tjetërin, edhe këmë thirë, babi, këni këthi shumë më rapa. Edhe e kom për gjollin, e kom për gjollin, e kom për shof, e pa më babi kretë mirë jena. Tani të dy fëmijet e ti janë të martuar dhe i kanë dhuruar epitetin e gjyshit. Një të ujën bërë dyre gjysh, të tonë përnujnë, shkollohen vetë vetjen, nuk më borën të hamdërila, një familje të mrekullueshme, një familje të shnosh, punojmë privat, kemi serat, kemi të tona, në mundon nuk nolëm. Asë nuk pëndolë një zëtë zëtë? Jo, jo. Pavarësisht punës që e bojnë në shkollë, punojmë edhe të shpia, nuk nolëm. E kemi një familje të shnosh, një gjullë përbashkët, edhe nuk nolëm. Xhaj Mustafa sot në Liri ka një urim në 25 jetorin e çlirimit të Kosovës. Më konë pak ma të lidhun, më konë pak ma të fort mes veti, pro folë Zotit edhe UÇK-së e NATO-së që jemi këtu, ju rajtonve qka ka ushtarë të UÇK-së edhe njësi speciale policisë e kretve ditën e çlirimit sot Kosovës, se jam shumë i knaqën që jëmë sëdmesin e tyne.